Bismillah ve salatu selamu ala Resulillah thumme ema bad. Jemi te kapitulli i gjumos, edhe e cekëm se kujna përkon është obligim e përkend nuk është obligim e namazi, disa e cekëm për fëmijo, për femna ju, për qmendurin ju, si kurse edhe namazet tjera. Edhe tash, qka i shtohët, gjumaz, vlen për gjumaz, e nuk vlen për namazet tjera, musafiri. Edhe kë udhëtari e musafiri, edhe kë nuk e ka obligim me e falë gjumaz. A bon me e falë, bon me e falë, por nuk e ka obligim. Bile, nëse rëthanët ashtu ta imponujnë, je, do të vim avonë. Ju në themi në thotë edhe duhet me e falë. Sepse tham kjo po i shtuat gjumos, a i shmenduri se ka obligim asë një namaz, jo vetëm gjumon. Fëmija krejti vogël edhe kjo nuk mirët në logari, nuk kërkot prej tina. Nërso musafirim gjumon se ka obligim, po namazet tjera drekën e ka obligim, namazet tjera e ka obligim, pra kjo vlen vetëm për gjumon. Sepse ka ndodhë që pejgamberi, a.s. ko është argumenti do të thotë, se ka ndodhë pejgamberi a.s. Si udhëtar e ka falë drekën, shkurtum, e ka falë ikindin shkurtum, edhe jacin shkurtum. Ndo njëherë, soj për këtë kësoj kohë, ku është kohë e gjumos, ndo njëherë e ka falë drekën, pasaj ka pitë me i kuaj këndis, e ka fali këndi në kodë vetë, ndoni herë i ka bashku drekë edhe i këndi. Nëse shtrohet pytja, kjo mund ndodhë që ka vepru kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jashtë ditës gjumo, ku po edhim, bas këti argumente, bas këti hadithi të Xhabirit radiallahu anhu, a mundëm na me vërtetu edhe me u argumentu se kjo vlen për gjumo, po dhe drek i këndi, mundot qëfar dite me konë, tjetër. A keni qartë? Po e kemë pra argumentin shumë të fort, sa i muslim, rrë Xhabirit, radiallahu anë, i cili thot, në haqin lam të mirës. A jashtë po bëna këtu dikë? Në Arafat, ditë Arafatit, cila ditë u konë, e dim, dita gjumon. Sepse atë ditë, ka shumë mësime që kanë dzirën për i këti haqë i lëmë të mirës, shumë për stepri. Për haqë e për shumë për haqë pas e po. Po dhe për gjona tjera, këtë ditë, ka zbrit pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, pjesë e hadithit të retë, të surë el maide, el jo me ekmel të lekum dinekum, o e të memtu alejkum një emeti, o raditu lekum në islam e dina. Sot, jo përsosa fen juve, jo plotsova dhuntin e të memtu, e bona tamam, një metin dhuntin time ndajush, edhe jo mrazi raditu, jo mrazi, jo mi knashon, që islam me kun feja juve. Për këtë ajet madhështor në edim, po ashtë madhështor e ka prek edhe një jahudi. Ka thonë kjo ajet madhështor të koka, dhe po i thot, u merë të radulan, kur ka qenë halife, e keni ju një ajet, të këshmi pasëna, a dit kur ka zbrit ajet, e këshmi bu bajram, fezën. A thonë, cilë është aja ajet? Ka thonë, el jo me e këmet lukë këmë bërë, po e tregon këtë ajet. O, thotë kur ka zbrit kjo ajet, i në konë në Arafat, e u konë dita gjumo, në dy fish për bëjmë fezën. Fezë, bajram i avor, cila dit është? Gjumoja, po e festojmë, gjumo ka zbrit. Bajramin, kurban bajramin, gjithashtu përfestojmë, gjitha vjet. Dy feshna përfestojmë, me ka ullë kryt e odia ka shku. Përfestojmë, jo ke ditë kur ka zbrit kjoja jetë. Jo që është komendu une. Pra, ditë që është dita gjumo. Edhe tash po e përshkruun, Xhabiri, qka ka bo pejgamberi, sallallahu aleyhi vësallam. Po thot, lemma wasala batne luadi, jo u me arefe. Kur erë ditën Arafatit, në Lugin, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.
nezele fe khatabe nase. Ka zbrit prej derës edhe ka mojt hudbe, një hudbe madhështore. Qëko është e hudbja? Lam të mirëse. Pas taj që ka bo, thumë me badel hudbeti edhe në Bilalun. E thire zonin Bilalit, pas që ka përfundu hudbe në pejgamberi Ali Sallatu Sallam. Mirë. Thumë e kame fe salla dhuhre. Pas taj boni kamet edhe e fali drejken. Thumë e kame fe salla al asre. Pastaj boni prap kamet e fali ikindin. Hutben e ka majt. Mirë po thot nuk po thot gjumon, po thot drekën e ka fali. Një e dyta, boni kamet, dyher boni kamet. Për gjumon bëhet njerë kamet. E treta, një hutbe ka majt, për gjumon mon dy hutbe. Duhet pak me ndome një pushim hutben prej hutbes. Vjen ma von edhe tema e hutbes. Kështu që, pa kur far dyshimi, në këtë rast, i ka ndodhë pejgamberit a.s. dita gjumo, ka qenë musafir, jashtë vendit, edhe nuk e ka falë gjumon, por e ka falë drekën edhe i kindin. Edhe i ka shkurtu, edhe i ka bashku. Këtë haditha, po e transmitu muslimin në sahihun e ti, me qka thot, Ibn Uthejmini, është argument i fort pa diskutushëm, pa kur farmohimi argument shumë i fort se musafiri nuk e falë gjumon në ditën e gjumon, namazin e gjumos nuk e falë, ditën e gjumon, nuk e falë. Nëse janë një grup vetë, kanë odhë tu, janë dikun. Qëtash, ka hoqë me sty në shambu. Nuk ka problem për me falë gjumon, ka hoqë aty, ka njerës, ka gjematë. A pe falim gjumon? A me falja të gjumon? Ja. E falin? Drejken e falin. Nëse dojnë e bashkojnë, s'ka është ma mirë, nëse jo në lëvizje e sipër, atër ma mirë është me bashkojnë dhe me ikindi. Edhe, e falin drejken e pastaj, e falin ikindi. Po, te kishte e falë pejgamberi a.s. Namazin e gjumos, si uthtarë, pa kur fardyshimi se ish ardh lajmi dere të na, ishin ardh hadithet, sar këna thonë, Allah subhanu wa ta'ala nuk e mshef fen prej neve, e me këthonë, ditë në gjykë me të pytë, pëse se ki falë, gjymon, jekon u thtarë, se kom ditë që i bonë, se s'ka pas hadith, po ka pas një hadith, këlla wa hasha, shemë dhe majlartë të takon Allah, po me thonë e hadith u mshef, a por në kështu, nuk e bonë Allah, këna të regu që edhe, natën, pa kur farë drite, ka ardhë argumentit e na për bashkimin e kombëve, në sejtë, se ka prej, ka ishja me një dorë, dy kombë të ka prej, kur i konë damas, më nëshme prej, me një dorë dy kombë, i ka kombë, një kombë, të një kombë, të në sejtë, me një dorë, a më nëshme prej, këto dyja, jo, kështu më nëshme, edhe argumentim, pa dritë, natë, tërë, a vesh ka dzoj, këse, vesh ka dzoj, e kom prej, me dorë, dy shputat, dy thamrat pejgamberit e sallam. A, alimat. Alim, nur, qka është ilmi, drit. Alimat kanë drit, nur kanë. Allah e unë driqon mendjen edhe zemrën. Kanë zirë për fundim. A isha se ka për cilë me kalcu, se nësej dhe qysh duhet me majtë kom. Po pëthot, me dori preka dy kom, dy thamrat. Alimat për nëzirë, a, këshure qka të koka. Qka, nësej dhe thamrat bashkohan. A përshë? Edhe këtu, po të kishte falë gjumon, si uthtar, jashta Medinës, ditën e gjumon, pa kur fardyshimi në këtë rrugë, ose në tjetën rrugë, kishar dhere të nalajmi, për mes sahabeve, se Allah nuk e len këtë fe me hubë. Nëse, thot i bënu themi, nëse dikush parashtron pytje, po lanja pejgamberit a.s. se ka falë gjumon, nuk do të thot se nuk falët gjumoja. Nuk është i ligjësum kjo namaz. Thot për kundra zë është i ligjësum. Se po t'i shkon ma mirë me e falë, ose lejume për me e falë, e shka është vazhjib, pe i kam sa slo, ma alem këtë i badet për e falë, se kishë lënë kur, e kishë falë. Por vetë fakti se nuk e ka falë, në thot, nuk falët. Edhe tash po e tregon një regull shumë madhështur me majtë men këtë regull. Nëse për një ibadet rrethonat kanë qenë dvolitshme,
kanë qenë të botshme, prezente pra. Edhe pejgamberi në kohën e tij, edhe ai nuk e ka bo këto. Atëherë nëse dikush thotë me bua është bidat. A mund të vesh definicionin e bidatit? Pra, për me bua në ibadet rrethonat kanë qenë ekzistuese në kohën e pejgamberit alayhis salam. Por ai se ka bo këto, me desht kish shumë me bu, po nuk e ka bo, e kush e bën është bidat. A ka qenë dita gjumu në Arafat? Ka qenë dita gjumu. A ka mujtë me e falë? Ka mujtë me e falë. Tona, s'ka pas pengesë, mos me e falë. Kretë, jonë aty koha, koha drekës, dita gjumu, abdes po, tonat po, se ka falë gjumon. E tash, nëse dikush quhët edhe e falë, ka bu bidat. A keni qartë kërë tregullë? Ose nëse dikush cakton, e përkufizon kohën, vendin, numrin e një ibadeti pa argument, kjo nuk pranohet. Këto gjëra nuk bëhen pa argument. Me a caktu ibadetit kohën pa argument, s'ki drejt. Me a caktu ibadetit vendin pa argument, s'ki drejt. Me a caktu numrin një ibadeti pa argument, s'ki drejt. Kush bën kështu ka bu bidat. Mirë po, nëse je tash, tash po duhet, qëpesh po e ceku, e keni parasysh, dalimin mes musafire dhe udhëtar. Pëtim dalimin. Udhëtari qka është? Udhëtari, po udhëton. Se ka kry udhëtimin, hala. Musafire ka kry udhëtimin, musafire është, është nalë, e ka shkrym kerin, e ka qitë nga rashë. Së po udhëtoj mu, e kom kry, po du këtu me najtë. A keni qartë. E tash, qoftë udhëtar, gjatë udhëtimit po nalësh një qytet, ose musafir jenal, aty po falet gjymoja, aty shkon e falë gjymoja. Sepse, thot Ibn Uthejmin, tash, në basë të ajetit, ja ju e ledhina amenu, i dha nu dhe li salati min ju min gjuma, fes au ila dhikri la. O ju besimtar, kur të thret e zanin ditën e gjymoja, në gutuni, me nëzitim shkoni me falë namazin e gjumaz. Vodhe rull bejë. Edhe leni shqit blerjen, leni trektin. E me këto edhe pun tjera. Edhe tash, për mos me e falë, tash mund shme thonë, nëse du e falë, nëse du nuk e falë. Thot i bënu themini, du shme e falë. Tash nuk të botë obligim për shka këteje, ti nuk e ki, në sens ti e udhëtar, ti e musafirë. Mirë po, përshka këtë rrethonave po të botë obligim, se e keni e zonin. Allah po thotë kur thret, dhe të domë të, kur të një e zonin, ditën e gjumo, fes au ila dhe krila, ngutunin, zitoni, te përmende Allah, gjithësisht të namazi gjumoz, o dhe rullbej, edhe lene, shqit blerje. Edhe thotë, nuk transmitu se ka ndodhë, sa arke na tregu, sa sahabe ka nërdhë, pri vendeve tjera, sidomos pas qlirimit të Mekës, kanë orë shumë delegacionin Medine, muslimanve. Edhe, ata sigurisht se kanë orë dhe ditën e gjumo. Nuk transmito se ndonje prej aty në sahabeve, është nda, ka thënë ju falë gjumo, na pe falim drejken. Po zbashku e kanë falë gjumon. Të më kishë dzonë vakti gjumos, gjatë tullëtimin, shkretin, rrugë dikun, s'ka gjami, s'peni e zanin, atër jem grup, ka hoqë aty, atëherë, edhe pse ka hoqë, edhe pse nuk ka problem me falë gjumon, nuk bën me falë gjumon. A keni qëllë këtë dalim? A nëse ku ka gjumon, ku ka gjami, po e një në zonin, shkon edhe e falë gjumon. Ta shko pak ma shumë fjallë, po në mërën kohën pak me pytje, shartet, kushtet e vleshmërisë në namazit e gjumonës, pra, për namaz gjumonës ka halo kushte tjera të veçanta jashtë asë ka jonë për namaze të regullta për farze edhe për nafile për namaze tjera. Qka të thotë se nëse nuk plotëson këto kushte, nuk është gjumoja e vlefshme. E para fillon me ko, me vakt, pra gjumoja duhet me u falë në kohën e vetë, jo kur të hinë koha. Drekën mund shme falë kur të hinë koha. Mi po gjumon nuk mund shme falë kur t'hin koha.
Por në kohën e vetë, po thotë. Këtë thimë në thimin, duhet me dalu këto dy termine. Se kur t'in koha, nëse imami së është aty, hutbe s'ka, qysh e falti, koha ka hi. Pra, duhet me u falë në kohën e vetë. Kur t'irë të do? E zonë më thirë në kohën e vetë. Jo kur t'in koha, po në kohën e vetë. Edhe pse, zakonisht, kur t'in koha thirët e zonë. Allah Ta'ala alim, për këto pak ma shumë se ka për mendimet e djetartë, kur hin koha namazit gjumos? Ka disa djetartë që thojnë hin para se me hi koha e drekës. Allah alim, për këto ma gjërësish do të flasim dersin e arshum, insha Allah Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.